Gjukata e posashme ka vendosur masën e sigurisë a arrest me bur për nën të arrestuar e operacionit kompleks që u kapën me armatim të rënd dhe municion pak ditë më parë. Ndryshin nga deklarata e policisë ditën e operacionit ku u bëm publikë vetëm emrat e 5 personave, në gjukat për këtë qështi u paracitën nën të arrestuar për të cilët prokuroria kërkoj masë në arresti. Disa prej antarëve të grupi dëshohe se kanë marë pjesë në tre njarëja kriminalet ndodhura gjatë periudës 2017-2019 në Tiranë. Seanca zgjati mbi 5 orë ndërsa mësuesit të panderit nuk i kanë pranuar akuzat. Dy prokurorët e Nedna Kuçi dhe Behar Dibra i kërkuan gjykatës masën e arrestit me burg për nëntë arrestuarit: Blendi Teta, Flora Bazi Paris Deda, Petrit Shera, Algert Hysa, Bujar Jaupi, Festi Mustafa Arben Sufa, ndërsa për Klodian Kullën u la në fuqi masa arrest me burg vetëm për 25 ditë. Të përfshirë në këtë grup kriminal si pas prokurorisë janë dhe dy arrestuarit më herët Edmond Njamaku, dhe Enver Jamaku atara në prangan në fund të muajt shkur të akuzuar për tentativën për vrasje me eksploziv të gjon menës në kamës. Enver Jamaku a ishte a i që ka treguar grupin dhe zbulimin e 18 bazave të armatimit si dhe qoj në zbardin e tre njareve të tjera kriminale të ndodhura gjatë periudus 2017-2019. Aktiviteti i grupit si pas prokurisë është zbuluar nga dëshmi të donar për e këti shteta i cili pritë të marrë dhe statusin e të pënduarit të drejtsis.